Në fund të fundit, veteranët luftuan edhe për gratë, që ato të ishin të bukura, të ishin të lumtura dhe të ishin të lira. Le t'i shohim ato në Aromë Gruaje! Mirëmbrëma! Dhe mirë se erdhët! Ça bëre mirë në një grua të lirë? Sonte në emisionin tonë kemi të ftuar një politikan. Vjen një njeri në shërbim të popullit. Vjen nga varmalet e bjeshkëve të namuna, nga shtëpia e zanave të malit. A mo hyr, mos e ty po të presim. Po, Ah, po, po. Unë thash që ishte të folë për Mujnën e Halilin. Hajde, hajde. Gjiri, gjiri! Mirë se erdhe, Bravo, zoti bravo. Gjiri. Mirë se erdhe. Para se me fillu, kush ka njel pa u puth për jush? Bo, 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 bo. Kjo vajza kam këtu ka ngelur. ngelur pa u puthur, se ka puthur e njëri. A sho? Ta puthësh ti? Për që me puthën e? Vetëm katër natë puthin. Ne ma lok, në shtrejmë për të. Bo, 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 na pollishi fare. Po ç'janë këta? Më fal, një sekund. Apo si ne? Ua! Si bone? Më çuditi fare Po, ky. pra, ça bëre mirë, edhe juve të dy të uleni poshtë tavolinës, mo. Unë një afrohet për muhabet e gëtë, se me bo me ullë të dy poshtë tavolinës, ullë dy e qonë atë. Ua! Bo, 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 bo. Me vërtet, dalim tre? Dalim tre? Po pse ku është si treçi? Am qaf, am qaf, am qaf, am qaf, am qaf. Ma se luj, ma se luj. Dakor, atëherë Po. fillojmë në një pyetje konkrete që e kam menduar tre ditë rresht. Po. Atëherë, zoti Gjiri, cila është Eu. Jo, po, zoti Gjoksi. Bo, bo, ça bëre mirë. Ke të bëhet si tri. Dakor, dakor. Atëherë, cila gjë ju tërheq më shumë nga femrat në administrat, zoti Gjiri? Gjiri pra, gjiri në të rejtë. Bo, bo, po jo, more, jo, mo, ça bëre mirë. Cila ka qenë marrëdhënia juaj e parë, po ju pyesim? Me njerëz? Jo, me dhje dhe me dele. Po me një. Po ça Mos, mos e dalë sigareti, mos! Ua! Mos! Bo, bo. E, po mali gjenë nëse ata socialistët, mo? Zësh po s'ta gjetë një gjo! Ska! Zoti Gjiri, po që pyet cila ka qenë femra e parë në jetën tuaj? pra, kjo, ça bëre mirë. O, se më gjini kujtu. Do tregon histori? Ma një shashja. Ua! Se jo ka qenë marrëdhënia ime e parë. Ishte natë. Muzika, muzika në sfond. Nuk ishte ditë. Ma një shashja ishte me lopë në saj. Sa po kishte qelur jonë gjenjom. Ma një shashja po klaste lopën në përbrik të kanalit. Sa romantike. Shumë ça bëre mirë. I shkova afër. E një thash, si a bone? Po lëre fare në... Ajo, ta, më shkeli syrin, Me në shaqja? lopa. Bo, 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 bo. Ua! E një thash, si kësaj here nuk e kam me të. E kam me një shaqe. Lopa hiku e prek me thellë. Lëre, lëre. Po aq thellë, sa ja boni mu, kur shkoj më më tonë. Ju ktheva më një shaqes me një dashuri të madhe dhe i tha. A ka mundësi të bëjmë dy parë muhabet? A ne jam tha mu, Çfarë tha? me një zë të ëmbël dhe të hollë, melodios. Qa tho, qa tho? Muhabet, po deshë seks! E të mëshme. Muhabet bëjmë kur duam ne! E të mëshme, ça femre e E një lirë. thashën, hajde shtrina misër. O shtrim ke misri, e, si atë vit, a? Po qa ka lish misri ka bo se i misër. Bo, bo. E, po që më tëni? Të the degët, të the degët. Nëse. A bëre mirë, a ba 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 sa na pikllove atë e bardhë me këtë historinë e bizeleve dhe të gati duke lopës. qarë. E pra. Po, pra, po, pra, po. Atëherë, fillojmë pa humbur kohë me një pyetje tjetër. Po. Si e përkufizoni juve tradhtinë, zoti Gjiri? Tradhtia ka vetë emër, e në shej emër, o, Bamir Topi. Po, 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 na, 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 na. E kisha fjalën për tradhtinë në çift, zoti Gjiri. A, tradhtia në çift. Ua, pse ju tradhtoni? Unë nuk tradhtoj se tradhtia është e mëkat. Është mëkat tradhtia, është zotri, sepse mishi, mishi të çon në mëkat. Edhe mëkati është tradhti, është gjynah prej Zotit. Po unë lutem dy tre herë, Zot më falë, Zot më falë. Çfarë Po se deklarate? Zoti, se Zoti është i madh, Zoti t'i fal mëkatet. Ah, pse Zoti t'i fal mëkatet, ë? Unë s'e di për çfarë Zoti e ke ti, po unë jam të thonë për Zotin Berisha. Bo, bo, Jam të thonë për Zotin Berisha, se Zoti Berisha t'i fal mëkatet, ashtu siç fali atë ministrin që i zbërthevin bërtheckat. Po, edhe si kështu mo? Atëherë, kam një pyetje. Vetëm e, po, vetëm mëkatet e njërit nuk falin, a? Si mos kina fjalë, a? Mëkatet e Romës nuk falin. qa bëre? Pa del burrit Xhakorisi. Qa bëre? Po, politika është e përdal. Politika është e përdal, qa bëre mirë këtë shprehje, si o komentoni? Do të përgjigjem sinqerisht. Më jepi një politikan të ndershëm, e një ju bi një prostitutë të virgjër. Bo, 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 bo. E çmershme, çfarë O, qa deklarate? përgjigje, E, e, o zotri, e, e, Kam një pyetje. e, o, ko, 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 kja, o, ko. Dakor, dakor, zoti, zoti Gjiri. Vetëm Berisha o i ndershëm, mo, vetëm se i mo. Atëherë, juve si koncept, si e mendoni si koncept dashnoren? Po që koncepti unë e du për qef dashnoren, që koncepti, se du për koncept të zotri. Bo, bo, e, u. Zoti Gjiri, e kishim fjalën uh, si koncept, gjë me thënë, uh, me kë ju shkon Gjermën të bëni dashuri? Vesh të jetë femër socialiste, se ne e kina, ne të PD-s e kina në statut. Femna e një dashnorja si duhet me pas, duhet me qenë vetëm socialiste. Po çfarë lidhje ka statuti me dashnoren socialiste? Se në statutin e PD-s duhet me qenë për herë si për socialistave. Okej. Ah, dakor. Faleminderit zoti Gjiri. Bo, bo, bo. Ju lutem, a na thoni diçka ideale për të mbyllur emisionin? Pa. Ishte not. Nuk ishte di. Po, po, filloj prapë. E mbyllim emisionin. Po, po, Themi.